Sunrise White Hills në Sharm el Sheikh është propozimi radhës që vjen nga VAS Tour Operator. Nisoni në datën 10 korik dhe shijoni pushimet mes luksit në një paketë all-inclusive premium për 1199 euro për person. Mikpritja e ngrohtë egjiptiane, kultura shumë gjyrshe dhe shërbimi ekselent do ju shoqërojnë në çdo ditë tuajën. Rezervoni tani në 069 70 11 11, klikoni në VAS.al ose kontaktoni me çdo agjenci VAS member. Join us, love us.